Se nuk na kushton asnjë gjë dhe ti e di shumë mirë se unë kur kam atë e kam kokën lart e nuk më mungon asnjë gjë. Po gjithsesi kur nuk e kam, s'e kam. Po Gjim, respekte. Ja, respekt që majtë fjalën e vlla, me rëp shtëpie. Jetë mos më gjë asnjë gjë mu zemra ime. Mjafton që hoqëm këtë. Respekt që dila, që ka njerëz që nuk e majnë fjalën, rëp. E po unë e kam karder burrin, o zemra, mos më ngatro me tjerët, lutem shumë. Se të vona ata qishat e që po ikëm me portokalli. Që ka karder sak kë. E pra? A tani e more vesh ti? Jo. Jo, nuk është se i mora vesh tani, vlla, po thom, ma më kupton, i dha provat. I Një, dha provat. se njeh Gjimin ti thot. A të vdesëm për ty. O zemra ime, o jeta ime, o të rëngë buzën. Po Gjim, atë ka marrë malli marrë në Tiranë, thuj. Natën, o Gjim, natën, hiku Gjimi. Jo, aq që ka, aq që ka, nuk rrin më, është, nuk i intereso fare rrjetet sociale. Jo, thash vit, bëjmë pak muhabet me ne, vlla, apo s'ka kore. Naj, nuk futet kurrë më, nuk intereso fare TikToku, nuk ja ha fare kari më. Qa fletere? Po, E, ka o jam Tila, xheloze shumë edhe ma morin kurvat. E, o Tila, si kur kishe hi ti live i herë, vlla, atje në Gjermani. E qa të boj unë? Me dalë në qytet, ti me fol me dike, unë me fol me dike para Rushën në Tiranë, tha. Ku jeti, ku jeti këtu në Itali? Po pse, duket gjanë si Italia ty? Po pse qa ka Italia dhe Tirana, nuk janë të njëjtë, po kjo rrota që rrotullohet, si rrotullohet vetë kjo rrota? E lu njëri këtë rrotën? Kjo, o, e habish me si lu kjo rrota Pas jam vetë. pa bloku, ama u knaqem mro me mu që unë shaloja, po s'kisha karderin tim, o zemra, po herë tjetër mos u knaq shumë për mua, zemra, se unë s'do ta marr dashurin tim të lepun të veta dhe të vi, se shumë njerëz janë knaq mron për mu, po Arusha me mu nuk kështu merren shumë e kështu gjonash. Ne jo, bëjmë për o show. je, Edhe o jo i Tila. Luan, po dhe Izet Luana ja jap tani. Po mos Tila, u gëzoni gjas me çaj boni Arusha Tilës se nuk mboni asnjë gjë, po thjesht fitoj lojrat dhe unë jam karderra dhe erdha ja gjujta. O Tila, nuk është se du mirën ty, unë nuk është se nuk du, vlla, po ma mirë se veten nuk du, tash. Me erdhi pak keq që hu me ti, po me erdhi ma mirë që fitova unë, si Po thu ti? pse të s'thu ti, po pse s'thu ti, o Tila, shiko se ti se ke pas karderrin tat, se unë kur s'mersha lojra me mund qa do ty. Po tashi mrama ata që më kanë gjujt kanë qenë njerëz fort të Tila, kështu që si thu ti? Veça kanë qenë në zemra, se 20.000 euro, 30.000 euro, sikur të mi gjushin mu, s'do t'i gjushin ty mram 30.000 euro, se s'ti jep kush 30.000 euro ty, o kar. Ua, sa në gjaka kjo me ty me rëp. Po shkore atë se e kapa me gjithë çantë, shtriva në tokë për dhënova. Po, o Tila, vdi që aty po femna këtu në Tiranë, vlla. Aman, ja kjo për ty, kjo me këtë maskën. E, a di si në fshat atje, atje në fshat nuk shef vetëm dhi e lopë, vlla. Arush, dil më shpesh, o Arush, se e bën njeriu çmendur. Si? Dil më shpesh se e bën njeriu çmendur, o vlla. A, më në rësë janë bo mu shmen, janë bo me hikëre. E gjitha gjunaf më vje për ty, për zotin që rrin atje majt, kështu majt malit, se tash majt fare. Si gjunaf, ore? Ha? Si gjunaf, ti thuj më vje mirë, jo gjunaf. Po jo, e shok se më vje gjunaf për ty se je myll atje lart e ke nevojë me dal. Po që duhen me dalë, se këtu del shpirti, nga vapa, nga pisleku, nga ernët e hije, qa man që. Që të që rëmuja? E, nuk e durokam dot ato, jam mësu duket pa fshatun ty. Ore, shef që rëmuja. Po ma e shef- kam më mirë, burr, mos na tërgo bythat e burrëve. Trego nga i tillë bukur aty, trego bythet e grave. Shi, shi, shi tjetra, shi tjetra, het marr dreqi sumatriçen, het marr dreqi. E, o Tila, e, se dola me tregu qytetin, o vlla, se e, unë jam zemër mirë, jam, unë kot s'kam thënë, jam the best of TikTok. O Tila, ka emigrant, për shembull, që ka marrë mallin një Arusha ka në Tiranë, o vlla. Tiranë, re. Me qi Ja. breshka, si shkojnë Tiranë, ky se e besoj dot. O njerëz, shkruani ton Arusha më i mirë. Rep. Ja, unë ja u tregoj Shqipërinë njerëzve që rrinë jashtë në emigracion, ja u tregoj live, o Tila, shive. E, Ja, di Sylaj, tryt zoti, e shef. Arusha the best, thot. E shef si më thonë njerëzit, o Tila, Arusha the best, se na tregon Shqipërinë e bukur. Shi sa çifti lumtur ky, e, të mor dreqi kari, ty qa pantallona pas ka vesh ky. Moda fundit, shia rop i rrika në varë, si koqet e priftit. Lira mos falën më se po ngjojnë njerëzit e. Po le të ndigjojnë, unë jam Gjermani, do më rrujnë piçkën me big 8 mëç. Ja, Ermiri thot, bravo Arusha, na ka marrë mallin nga USA, Otila, prandaj nuk dal me fytyrën valla. Ue, ka zbrit katunari në qytet, thot Adeu është në rrezik. Otila, bën besit ka marrë malli për Tiranën edhe tyre. Absolutisht për zotin fare. Unë nuk jetoj në Tiranë, unë jetoj në Durrës, se më ka marrë vendin për mallin për vendin tim, po jo për Tiranën. Ç'më lidh me Tiranën mua Flori? Si, s'ka marrë. Ore, Tirana është atdheu jonë, ore. Ore, nuk më intereson fare, s'më ka marrë malli më shok. E, Otila, Shi kjo byth palamja, shi kjo e byth e varme, e gjithë tu kalokan këto? A di pse kanë Shi kjo do me ngret fustanin, o shok, u i e ngreti me rob shtëpie. Qa i bo karit ajo zbor. Alo, thon kshatakat. A di pse kalojnë njerëzit tonë? Ha, njofin ty këto, të gjithë njofin? Jo, sepse kanë fillu punimet atje dhe kanë mbyll sheshin e vëlla. Ue, si a ka piprën njona. E, Otila, si kur ti aty me hyp bashke, e shefat rrotën. Pa shko are Arush se nuk du të hypim të haj rrotun tani, rrot mes ditës e rrot mes. Pa shko Arush, o Arush, o rrot e madhe ajo. Ty e mus na del mo. A mon Otila, si kur ti ishe këtu ti të kishim hyp bashkë ke ajo rrota, shif ajo rrota Ty që. për zotin ti që do hypshe me mu ke ajo rrota. E, si kur të kishim hyp të dy ke ajo rrota e madhe atje. Ty që unë kam frikë do të kapsha aty direkt, do të shtrëngosha fort nga rrypi patallonave. E, Otila, a ke hyp në jo, herë ti atë? ik ti të shkërdhefsha familjen, atje dha avionat, se sa i gjujta i Luane dy aviona, mos ma qa majën e karit. Jo, Otila, unë kom thënë që mram, Otila, Mos guxoni me fol për mu se për zotin e madh e nis qyke Arusha, mos më boni me dal jashtë kontrolli. Jo, vlla, Otila, i man dënimet, pavarësisht se unë duhet të falenderoj ata njerëzit që më kanë gjujt mram, në Elin. Okej, ato njerëzit falenderoj, po falenderoj dhe mu që të erdhat korrekt, si e të erdhi dashur gjujti. Otila, di që u thash njerëzve unë mram, o vlla. Ka i the, se ti njerëzve i the shkoni i mbyllni Tilës të i boni raport. Jo, unë u fola mirë, thash Tila më ka qu gifte edhe kur s'ka pas dënim. E vërtet. Jo, me vërtet, tash i mos ma hup Tila, unë Jo, njeri nuk ta hum, jo, për zotin jo. E, se nuk mu përgjigj, o vlla, ke hyp ndonjëherë ke ajo rrota e madhe? Kam qef me hyp kjo rrota, po kam frikë shumë. Po si kur t'ishim ne të dy në majat asaj rrotës? Sa do boshim, do përtisnim nga rrota. E? Do përtisnim të dy nga rrota. Ose o lartësi është frikë, frikë, po them do përtisnim nga rrota. O Tila, e di që mendova me bërë? Mendova me bërë një lojë me dënim, me dalë ti aty në qendrën në Gjermani ku je ti. Ju që këtu janë rrotat e mëdha, janë na morën në qafë na torturove. Ti me i propozu një i burri, unë një i gruje këtu. Seriozisht? E, me i propozu live, o vlla. E që ti them unë live, po të ma fus si grusht mua i? Ju zënë rrota vrimen, thot ky. O ik o budal se po flasim për atë rrotën që po sillet atjere. Po ike ti, ik ti të zënë të rrota vrimën e bythës ta të raft ma ja sillin tap cunës. Ike! Ike të raft ma ja sillin kokë karit. Ora po flasim për atë rrotën që po sillet atje në Tiranë, ora, o shok. Se qa kujtun të se po flasim, ora. E, po sa paska, ue, paska alamet femrash aty, nuk e paska më dit. Pusho moj mace, pusho! Shi, Pusho o Tila. moj! Pusho se gjithë ditën kam më në ongër. O Tila, me të vërtetë, e, o Tila. Ha. Pasarobi nevoj me dal ka herë, o vlla, me kullot synin. Si e ndjen veten në këto momente, se s'po bëj shaka që ti ke dalur edhe je përballë të një rrotës të madhe dhe po e shijon sa do pak? Jo, po kom shef me hyp ka ajo rrota, o Tila, po se di nuk hypet, më thanë është e nalume. Pse? Po se janë të bon punime, o vlla, se kisha qef me hyp herë, mu sjell ka ajo rrota. Si quhet ajo rrota, rrota, vlla, O si Eduard, quhet? ike mo, o Eduard, ike o Eduard, se unë kam alamet amshori, kam alamet kari. Iko Eduard, mos më qa majën e karit. Iko Flori, ik nga jeta im, zhduku se s'ma, nuk ma ha fare mu qa thonjë këto A, pjesë. sa e bukur ajo rrotë, la, o Tila, shumë e Unë bukur. jam njeri, du të qeshet, bëj ky këti ti ka ngel menja ke rrota këti. Po pse del kështu ajo me të kuqe, i pas kanë ardhur ato? Shife, shife që drita është bukura, me rrë shtëpi, shife o Tila. Po ike debil, ky më tregon Tiranën, unë mes Gjermanisë ka lodra këtu të fuqishme, ky më tregon mu i rrot qelbët aty që e kanë vjell tu e kanë sjell atje o rrot kari. Që kanë vjell, po. E kanë vjell rrotën këtu me rrot shtëpi e kanë sjell aty, e pyetsin dush, po e di çfarë lodra ka këtu pyeti njerëzit, o vlla. Ato Po, kanë ti- vjell, e ka vjell Edi Rama, e ka qinon, e ka marrë këtu, e ka sjell aty, vetëm i rrot me numrim keni. Otila, thu kanë vjellë në Gjermani e kanë pru Po, këtu. me rrot shtëpi e shife si e majnë si sytë e ballit, thush ti si kush e di qa është ajo. Po jo, vlla, se Tirana e Po me mos. rrot shtëpi e vetëm ajo është, ajo rrot, po ka pas lodra tjera aty, unë e pres kokën time. Po çfarë thu ti mahet Anglia edhe Gjermania për lodrat më të mëdhaja sot për sot në pyetçin dushti, nuk ka shans se janë të paarritshme lodrat e Gjermanisë, e të Anglisë, e në Amerikë e kështu. Ato kanë mori rrot e ka vjell Edi Rama, e ka vënë mes qytetit të gjithë çmenë njerëzit për rrotën. E, mos fol keq për Edi Ramën, are. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Kujt re? Mos fol keq ore se jam në Tiranë, ore, se Edi Rama ka njerëz të ore, të vinë njerëz të trafin të në live. Ja Qa futa thu ti, parin me gjibole ngoj. Maskara! E, se jemi, Edi Rama. jemi në Shqipëri njëre, nuk jemi si ti në Gjermani atje, se ti je mbrojtën atje. Ashi si qeshi njerëzit. Ajo në qa zemër. Po ky shketi do me qikte, po s'po e qik do shi si bëjnë, shi si bëjnë si pilla interesant. Ui, zdi as me propozu ton ksha kpucët. Po Tila, Tirana është e bukur, mos thuj se s'është e bukur. Re. Ashtë është e ka begatu i malli Zot, A? është mashallah vend lindja, Tirana është vendi jon, është fryma jon, është gjithçka. Si feqar pallati, o Tila, a kishe jetu maja ati pallati, re? A kishe jetu në majat ati pallatit, re? Kujt pallat? Në majat ati senit, ai sen i lartë, që duket i lartë ati, qa është ai seni ati lartë ati? Kush është Jo. ai seni? Jo kjo rrota, jo, ai sen i gjatë atje. U, ai kari malli artificial. Ja, shife, ku ta Po tregoj pra, një... Shife. Po ai kari mall artificial, ky me majuca. Dy Jo kjo bore. rrota këtu, jo kjo rrota këtu, jo. Ora ai aty i molli fara ai artificialin mes të burr, ja ai i hojntmi. Shishi. Jo më vlla, ja, ky pallati ku shko më gishtin, shife, do kishe jetu aty ti. Është hotel e rrot kari, se kam qenë unë atje, është hotel Plaza më duket. Mos gabofsha, ka dhe kompjutra lart, sikur qeshin njerëzit me mua. Unë jam nona. Qa është ai? Plaza është o rrot kari, ka dhe kompjutra më duket. Pyeti herë këto, pyeti pyesim këto karderrat tu ç'a do thojnë. A është plaza o zemra apo jo? O, Ja shok, futa se llun s'po- kot. e, o Tila, se nuk po flas për hotelin, ora, po flas për agjon, për agjon, është një gjë, është një Okej. gjë e drejtë, o vlla, është një gjë e drejtë e hollë, e shef. Po të njerëzit e më vraft zotit, po shoh adresa atje është me zyra, me gjona, me kazino, me hotele, atëherë ka dalë njona aty, dëgjoj ti? Por e s'ke kuptua si gjë, ti, Po, është një ti gjë gjë e ta hollë. marrë muhabetin o vlla. E, o Tila, ta bëj Ka dalë pyetje. njona atje në penxhere, edhe po e zgumonte njoni, po e qite live, edhe këtë po e filmoshin nga jashtë. Më vdek familja dhe doli u bë nomi atëre. Ajo ka qenë alamet femre dhe e filmun atë, atë ishin duke e pallu mrapsha e doli komplet lakuriq. O Tila, shisha thot njoni, po të kapin e fusin. Po të kapin e fusin të kopshti zoologjik, thot. Nuk e s'merr me ty unë, ti je budallare, ti s'ke pa në jetën tat qytet, ke dal aty të merret goja, po shef era parë që po shef i rrot me sy në jetën tat. E vërtet të njerëzit, e shife shife legjend jam e më vrap E, zoti. O Tila, o Tila, e pave kaloj suadër, kaloj suada tash ore. Ore afroj ere tash, po kap ere që mua e thuj ku je, thuj o pill derrja ime. Rëp, të kaloj suadër, se pave ti? Ore, nuk e shoh unë se s'jam unë aty, po shkoj çik vrapo me vrap. Thuj ta hëngsha lafshën. Jep, Kush ja. ishin qa kom holl kjo? Et marr dreqi piçkën. Hajde ora o qen muti. I trema njerëzit në që është kjo e shmendur. O Tila, se Jo, po ja po thëjnë tore. O Tila, se po të ngjojnë njerëzit e po të fusin në denoncim, ore, o shok. Po ku ma kari, mu le ta bëjnë ja jam Gjermani, le ta bëjnë nga atje jam këtu. Unë ja shkoj. E, o Tila, sinqerisht, atë rrotën që sillet e kanë bërë bukur shumë, o Tila, rë. Ore, pse bo sikur s'ke pa nga herë si kjo ore drejq, ore ti je budalla po po bo vet, a ke brell vende apo s'ke brellu se po je duke vdek. O, Ore ti Tila. ke i çmendur. E, a ta bëj pyetje, rë. Gjermania mo gjim. Ty atë pëlqen më shumë rrota rrumbullake apo rrota që është kështu e gjatë? Mu më pëlqen rrota zemrës tim që është e trash prej mishi. Ja hongsha rrotën. Shif, shif ku i shko mendja tash i kësaj. Unë po flas për këtë rrotlla që për këtë E, lodër. unë du rrot mishi të gjatë. Të gjatë. Shi, thot njoni hajde në lodër të hypi ke rrota thot. Po jo më valla se Meri çun edhe ma nxjerr muve këtu, meri çun, ndaloj aty, thuj qa, thuj, më fal thuj që po të ndaloj, thuj po kena një kërkesë edhe tu t'i bëj një pyetje. Ma bë këtë nder. Që t'i them? Thuj, më fal, thuj që po të ndaloj, thuj, kërkoj ndjes. Po thjesht thuj. E, a do me ta thirri që unë me fol? Po ai ke vlla, unë them ma nxirr ti them i gjallë, thuj, më fal që po të ndaloj kështu, thuj. A do me fol ti? E, është një qënë tua, a i flet do të vlla? Ore, kap një kalimtar aty ma kalon mu, thuj, më fal A që do po të me po, a ndaloj. do me po këtë qunin, o Tila? Po la jo njerëzit që po rriti jo vlla. Prit, shife, shife. A ta kthej kamerën? Ore, ma nxirr o vlla, ta shoh fjerë çunin, ndaloj një kalimtar o vlla, ma jep Shife, jo ky, këto shife, jo ky, këto ky. njerëz të tu jo vlla, jo këto njerëz të tu jo zemra. Është ky, është ky, është ky, shife. Po jo njerëzit e tu jo vlla, ma ndaloj një kalimtar se du me i thoni gjo. Po nuk është njeri, more, është njeri në rrugë, o shok. Po lere burr se desha me i boj pyetje, jo pyetje ofenduese se s'jam ignorante. Po bën jo vlla, bën ja, ha, ç'a deshe me i thonë? Po le o burr qa, unë them ndaloj këtu që është duke ecë, ndalo nga i xhaxh, nga i plak, nga i karvyshkëm. E, jo Tila, se të rrasim denoncim, re. Ore ndalo nga i karvyshkëm e ja, o çu hajde këtu ro. Atë. S'vjen. Ja, ja, këtë burrin, këtë burrin. Po Tila, e keta mendën me më fut në burg ti sona, vlla, si ke hallin? Po, aman, ma ndalojnë, ike, ike ajo femra ati, ike ajo femra me çantë, lutem. Jo, vlla, sa është turiste, re, me rëp shtëpi, E, e, kisha qenë unë njerëz, vdek familja për zotin, po se kisha bët ndalosha direkt, ti thosha më fal, ky nuk e bon, hajde ti thona të gjithë ta ndaloj një kalimtar, vetëm sa ti bëj unë një pyetje, qoftë çun i ri, qoftë burr. Është turiste, o Tila, është Po lere turiste. pse turistët nuk shihen, në shko afro atje lart. Si? Turistët nuk shihen kështu i bën të ndershme ti, është turiste. Po ja, më vlla, se ato kanë ardhur për shef tash, kanë ardhur me pa vendin në Shqipëri, na më kupton, me pa natyrën, ja. Ik pire se le no, mos na qa majën e lapsit ti ne, sikur kena dal pa brek ne. Ike drejt se do i bëjmë po pyetje njerëzve, se jam kuriozja modhe se kam pas herë Shqipërinë për 4 vjet. Zebeshi, oh, ka 4 vjet që nuk e shef Tiranën? Po, ndaloje këtë, ndaloje këtë që është pa byth, iku lajo. E, o Tila, prit se tash i ka kalu suada, do kalojnë suada dhe e i therë kënej, o vlla. A është suada në Shqipëri? Ore re? thirrë se po ta thënë dhe njerëzit, ja thirr këtë burrin. Ua, ja ja këtë me bluzë të bardhë, thirrë këtë. Qin? A, more, nuk është gjo o njerëz, është kot ky, o njerëz, për besoni ky o kot. O Tila, se thrasin policin njerëzit, o vlla, se e, me rëp shtëpie. Plot familja as si gjë s'ka me i thon Tila llafe kështu se s'kam byt me ja thon llafe ofenduse. Më vrafta i zot sa ti bësh ai pyetje një kalimtarit. O vlla, se nuk lejohet me marrë njerëzin pyetje kot, o vlla, se duhet kesh atë si quhet ajo, o Tila. Ha. Duhet kesh atë si Kolla kanë familjen mur byth shirë se ta qiva familjen ty. Që s'le, o ti që ke me 17, i ke qifsha rote disa pidhe ropshi. I ke se do tham ti të përmen emrin unë ty t'jap tham. Jo vre kokra kurvë se ke karin me kancer. Puh! O Tila, duhet kesh atë që kanë gazetarët, o vlla, duhet Më kesh plasi atë. kari mu se më shajt e ti. Ajde pastro ke shtëpia ime budalla se kam nevojë për pastrus. Jo, s'ka lidhje, jo, po ndaloj një thot. Jo, me Ndaloje këtë, ndaloje këtë grun, ndaloje këtë grun. Qin. Oh my god. Te burrin me këtë trajsen. O xhaxh, hajde këtu, o xhaxh. Ja edhe këtë çunin me valixhe. Jo, ore, s'ke byth ti, po s'je ti, s'janë gjithë tila i soj o vlla, po s'ta ma 5 lekshi ty o zemra. Po i ko Tila se Ja s'nalojnë këtë njerëzit. çunin me këto syzet. Po me që ndonjë një psikopat me ta fut grusht, o vlla. Po nuk ta fut grushtet rruin karin, po thuj kam një pyetje, thuj është një vajzë thuj, ë do me të bëj një pyetje, më vraft zoti qofse un jam kari, pse çfarë mendon ti, do t'i them unë allafet. Aha, ike, ike. Ore, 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 jam dakord me ty, ore. Po me thënë ai çaleshin do vlla, çaleshin do. Le të thot mu qa det ai ik, për shembull do më thot mua ike mos na qa do thot ai majën e karit, çu do i them unë okay rrofsh, po ti se di ç'a do i them unë. Ore nuk thot ty ai, thot pronari telefonit o vlla, pronari telefonit jam unë, o shok. Ti je pronar rrot kari ku pyet ti o burr ti i bjen grusht kokës. Po qa grushti o vlla se në qytet e, me kon në fshat, në fshat ke fshati jem jam i fortë, mo në qytet e vlla, o. Shi si me, of, of, ja Na bon. listin gjone unë në qytet e re. Sikur ajo kafsha që nxjerr nga vathi edhe del si habitun e. Ama ndaloj një person, thuj të lutem, thuj një shoqa ime, thuj, se e di që s'mjopin, se s'jam e famshme unë, se s'jam kërkushi, thuj një shoqa ime, thuj, Po. thuj don me të bëj një pyetje dhe unë do t'ja bëj pyetjen direkt e drejt për drejt për zotin që nuk o llafe pisët. Më vdek familja, po pse nuk më beson në qifsha turit se tash vdek familja sot i lash edhe giftet. E, o njerëz, o njerëz, e di çfarë halli ka Tila vlla, kjo është intrigante. O njerëz, o njerëz, Tila ka hallin që unë të foli me dike edhe të më zonë sherri me dike. O njerëz, ata ndaloj një person mër t'i bëj pyetje, aman më qafshit mua burr. Por e Tila ka hallin me më fut sherr me dike, ore, se e di unë re, e çfarë intriganti është kjo re. Nale thuj gjithë o burr, e shkruni këtu o goca o çuna o burr, o karderra. Ja. Ka hallin me më fut Tila në sherr që të më vinë dikush që të më rrafin të në qytet, thonë a e rrafen Arushën. Vraf zoti do u shkrini duke u qesh do bëhet memja e gjithë botës e gjithë shqiptarisë o vlla. Shif sa bukur do ta bëj pyetjen unë. A do me i pyet ta se janë të huaj re? Ha, mi nxirr herë. Ku di me fol unë re? Këta janë të huaj. ë. Kargjat, come here, come here. Foli anglisht, foli anglisht. ë. Oh, shuli gum, karin sum, come here. Jo, nuk flas dot me këto unë. Ja, nuk kanë gjuhë, nuk kanë gjuhë, kanë hik. Oh, këto ja fusin i qesh me shta. Ja, këtë me telefon. O, Kadri! Ja, Arush, për zoj u mërzita që nuk ma plotëso këtë dëshirë. Vdek familja. O Tila, unë thash o vlla, sikur t'isha ke fshati jam, po Ja, këtu kom këtë prit. xhaxhin me këmish. Pa ike se si as për gjo. Mirë ndaloj femër, edhe femrat i ke frike karë? Ore, vetëm femra që si ndaloj dot unë o vlla, se moshkujt prapë mosh O njerëz, nuk ka byth ky o njerëz, desha me i bëj pyetje, më vrafta i zot e disa u mërzita, po dal fare. Nuk ndalo ky o vlla një njeri për mu, ti thot, o, karder me cigare, aj ture, o, Petrit. Jo, ora, as ky. A më dëgjojnë mu ato? O Tila, sa vjet ke në Gjermani ti o vlla? Se 4 vjet, 4 vjet, më vdek familja. Ah, po ti s'di, këtu në Shqipëri e di si janë femrat e vlla, këtu trafin më kollaj femra se burrat, rë. Po shika hall se i bjen nga i femër me pill surratit këtit. Këlltau, këlltau. Ore me rë shtëpi ka femra që trafin grushtar, ç'e thu ti re? Ka kufje legeni. Po ndalo këto çuna që po ikin me vrap. Ja kë xhaxhin se pa hap syt. Hajde këture, o Qemal. Par zotin mere. Ui, na ka ndalu me porosi, o Qemal. A të shifsha rob të Qemal. Është i huaj o budall, është i huaj. re. E, si që e ka kjo Mitra, do vesej Mitra. E kam fut në sherr me gjithë Tiranën Arushën. Shpërndajeni çik live-in, shpërndajeni çik live-in. Po Tila, e di që do ndaloj rë. Nëse të pëlqen ndonjë djalë i ri. Jo, njerëz unë po iki, ky nuk ndalon asnjë. Vdek familja, desha me bëj pyetje, me net kot Marushën me i lo, me loll gojën kotër, unë desha, aha, Ja. Mitra thënë. E, Po unë di- thash ta ndaloj një e të qeshni dhe ju, po ky kar malli kështu ky kar ky Po bak. njerëz, e di ç'a tha Tila, me nejt Marushën me i dhën famë tha. Jo, unë thash me Ja. net argju frym kot me ty o vlla. Po ik o vlla se unë them ndaloj një njeri po të lutem. Ja, prit, erdhi njani. A të pëlqen ky? Po ndaloj. O, hajde këtu o djalë. Hajde këtu o ta qifsha mamin. Pale, o dresh, o shejtan, o dresh. Qa kere? Pale, ore, mos i shoh njerëzit derisa vinë mrafin mua, o. Mrafin mu. Ah, pa je gjigant. Je gjigant. Ja këtë se po qef. Pale, o dresh, se e hajun, ore, e hajun Për kohë time nuk do të fus në sherr pra. Mo vdekt familja, vetëm një çun ma merr. Për zotin, qoftë se ti las do i qoftë se unë do t'i them një pyetje atij, ti mos më fol sa ta kesh jetën. Po mirë, do presim që të vinë. Si duhet me qenë ai çuni? A duhet me qenë muskuloz apo kështu Ka me mus? muskuloze, kar i lollur, kar i përsosur, kar. Hajt mo, ja dhe këto të dy, ja dhe këto. Një, vetëm një. Çfarë moshi duhet me pas ajo? Po thirrë se iku. Thirre se iku tha. Ue, jo këtore që e kanë barkun e madh, se këto i ka hy kari për mren. I duket që ke pantallonat. Ky që ka si Ilir Meta. O Ilir! Aha. O Tila, pse du ka mush mende me më fut në sherr sot me njerëzit e vlla? R. Man, do ma nxjerrësh një njeri se për zotin u mërzita shumë. O njerëz, do t'i thonë atë na e nxjerri një njeri o vlla se u mërzita. Ja, nëse më thot një, po, e di si, vetëm nëse më thot njerëzit do të dalim zot ne o vlla. Po lenë, burr, qatë zo, jo këto me fëmijë, o burr, mos i këshu këto me fëmijë, se janë familjar tjerët. O Ghost o King, ja ke lidh zhiven në Tils mam. Po le mo na ven sedër kari tani se s'ma ha kari, kush ma lidhë, kush ma shtrëngo mund, mjaftoj që të gjujta Luanin e dy avionat se s'du të më përgojosh me tjerët se tu ti është mashtru, se është kështu është ashtu. Bravo Tila, e majtë fjalën rrep. Le mo na ha trapin hiku ai muhabet. Po thënë njerëzit, shife po. Hiken njerëzit, hiken. Ore vlla, ndaloj një person, ore, një çun ndalore, thuj të kërko kjo goca është këtu, thuj, është kolegja im, thuj që ne bëjmë shaka në TikTok, do të bëj një pyetje dhe unë do t'i them si të kam, si kalon të rujt Zoti familjen, si je, tak do t'i bëj pyetjen. A, ti them në emën tëtë unë, vlla. Po ore vlla. Gjej Po, çik atë çunin kështu, t'jeti çik, si ta them ty, si me ta shpjegu si kar i lodhur. E di pse them si kar i lodhur. A ti themi ki, o vlla, ja. Po, e di pse të thash si kar i lodhur. Ky që ka bukurosh ky. Tife s'ka byth me e ndalu, e di pse të thash si kar i lodhur e. Po Tila, po normal që s'kam byth, o vlla, se jam qytet e rëvin njerëzit Apo të ta, kapur. a ta marroj muhabetin, e di pse them si kar i lodhur e? E, Që mos të rafi ty ai, mos të ketë takat me gjyt që ti biesh ti direkt. Ja, s'ka të bëjnë fiziku fare aty, ka të bëjnë zemra. E, mirë Ja. qi motrën futja grush po të gjujti. Ja, s'ka lidhje Njëri kar fiziku. kokës. Ja, mund të jetë edhe një metër prej toke, po nëse ka zemër të hëna e vlla. Ja, s'ka lidhje fiziku. Mirë, ikën njerëzit, ikën njerëzit, audienca këtu është në rregull me ne, njerëzit presin me ndalu ti një njeri, ti ke ngel ke rrota si ato kuçkat që punojnë mes rrotës me lek. Po Tila, Po A di ikën pse vlla, ikën o njerëzit, njerëz, o vlla? jeni ta ndaloj një se u lolla shumë o vlla, ta bëj një çun, ti bëj një pyetje unë o njerëz të mirë. Ti që ke ul, ti që ke pul, thot Arush. Po normal që jam pul. Ore vlla, shko ke ajo femra që po shkruan o vlla. Qa ti them? Shko aty thuj më fal thuj. Po. Po flet shqip ajo. Ajo besoj, po mi pas fijumin aty ajo. Qiu karabelan të ran grush direkt. Ore, po mi pas fijumin aty ajo, më ardhi fijumi me ta fut ndoj thika, ndoj ploma, ndoj gjëra. Ore, Ore ke ajo ardhi. po merret me telefon po kërko kollovarin, po s'po i vjen. A, mono Tila sa intrigante je vlla, do më Ue, fusi. shi sa pas ka turrën e sumës kjo. Ja, a, për që më, a, ja, më kalamoj, jo, kalamoj se s'jam unë për me bo burg o burr, s'dim kush bo burgun ti o po unë. Po kalamajt pyeten më kollaj o vlla. Ja, se kalamaj- ndaloj e kët. A pa ky i shkreti është i marum. Jo, ore se ky ka me, po, I marum thot. është i marum, a burr, ku i gjeti këto. Po ndaloj. E i po ky, po kjo, a. Ja, shi si kalojnë çunat, nuk i ndalon. Po ty, e, po pse thu ti jam njëri famoz, o rrotkari? Bravo, o Tila, shef që më thonë njerëzit, Arusha është dënësh, thot, nuk është negativ, o vlla. A mirë ta themi llafin se do mbyll live-in, e? E, Funit të ere, ta themi gjë mos të ngeli atri. e, thuje. Të thuj e famoz ti o rrotkari, ty s'njif ka njëri, ty s'shif ka njerëzit me syre. Ty s'erdhi një njeri me të fol aty aru si jere. Unë tani po e mor veshë çka fa me karit, për kërko mo ti që e ke i marum, më i marum si këtore. Qa famozi ty s'ka fol një njeri deri tani me thonë arush si të kam o bablok. Po Tila, po nuk vinë njerëzit se më shohin që jam live, o vlla, nuk vinë me shqetësura, se janë njerëz. No, e, more, po thujka i bre, për tani e, nuk e, shmenja mu. E, Jo. mos u mundohem më dhej famet, ja di pse o vlla. O këtu- njerëz se s'ka ardhur një njeri me thonë arush si të kena o bablok. Vdek O Tila, familja, ky o është i Tila, o, ja, o Tila, se do t'i vejnë krejt njerëzit punë tash. Tiransit, ora e njeh Tiransit. Njerëzit s'do merren me arushën, thot Po, njëri, njerëz. e ta lumsha. O njerëz, prit t'ja themi gjë Tilës, o vlla. Tila nuk e din se Tiransit janë njerëzit më me Ja, kulturë. ky, që do ta lushim ne. Pidhi, Po Tila, Tiransit janë njerëz më me kulturë në Shqipëri, o vlla. Janë njerëz qytetarë, o vlla. Janë njerëz të rritën, nuk vinë ata me të shqetësu ty kotëre. po ndani çik live-in o njerëz. Kam kupton, o vlla. O Tila. Me ke gatrën Tiransit tjere. Ore, ty asnjë s'po të vjen me të fol për respekt, më vdek familja, unë kujtova se ty të ndalojnë gjithë fancat e njerëzit, o arush, o bablok, o zemër, si je? Ty nuk ka një plaku qelbët, një plaku i kar i lollur nuk ka me të do dorë, një kar i lollur. Po higër ti janë se nuk vinë Ose- njerëzit, jenë Nuk e qytet. ndalon o buza, po se ndalon mi buza, as i femër s'na ndalon, ti thosh ai gjo mi buza, se unë Ja. s'do ti them. Njëri thot ti shë do i flisi Arushës. Ja, ky me këto pantallon të shkurtra. Ik o Arush, ik se s'kan mend me ndalu, ik se unë Hajde mërzi. Tila, hajde se do futim më vonë, ciao, do futesh në darkë. Ti po ikëm me stil ti tani. Jo vlla, po dalë edhe unë se janë të mprit njerëzit anejrë. Po shko ti se ta shiva motrën ty, e pi dhe rob se nuk u fut dot në sedër, ti mu sa më shajnë si puna jote mu, s'më bo përshtypje fare, rrot kari. Se ta kam shi mamin, ta kam çu, ta kam punu. E, Hajde, e, po. i që çunin o vlla se të mbyllet live-i. Jo, mor vlla, si u mbyll ka live me fëmijë, ja, ara. O të vdes, Hello. o do ta ka babin e ka me ta shtri në tokë. O kënosh qunin në qytet. E, po nxirre çunin pak më shpesh tjerë, o bole. E, o ka i pëlqen me. Gjim, e, o, i drejt për drejt, po shkruaj Gjimit se i kam bët fala shumë nga për ty, edhe nuk ju kujtoheshe fare, absolutisht, edhe më tha, po si e kam, e si kështu pa ashtu të më shkruaj privat edhe të flisni pak, bën ndaj të Tila, fala shumë Iga, edhe e, me të duhet- respekte për zemër nga unë dhe nga Gjimi. O Tila, du me shu Drejt për djalin drejt. pak ke ato lodrat o vlla, ke ato lodrat pak. Po çoje çunin ke lodrat o vlla dhe hiqe këtë që na shajnë ne o vlla o Tila prostitu, hiqe o vlla se unë s'kam leju njeri me të shaj dy kështu. A çuni mirë është. Hiqe o vlla boj blok tyre që na shajnë. Okej, o Tila, se po ngjojmë brapa, respekt të njerëz, ju rrit Zoti. Ik.